Janë pushimi përkohshëm është pallur në mes regjimit sirian dhe trupave të ushtrisë së lirisë siriane për shkak të shpërndarjes së ndihmave humanitare në zonat e kontrolluara nga opozita në Alep nga Agjencia e Kombeve të Bashkuara për ndihmë të refugjatëve palestinez. Mamu e Buoman, një redaktor në agjencinë për shtyp Shahban nga Alep, tha për agjencinë Anadolu se 4 kamion me ndihmë humanitare janë transportuar në depot në El Abasin dhe Ebu El Kusur nga automjetet e vogla dhe karrocë dore për shkak se rrugët në këto zona kanë qenë në gjendje të keqe. Ky është një hap i rëndësishëm, kjo është dërgesa e parë ndihmave humanitare në zonat e kontrolluara nga opozita që kur fituan kontrollin në Arashidi gjatë muajit më parë, thaj.